Të dashur vëllezër, çfarë arrin njeriu nëse është i devotshëm, nëse ka takwa? Së pari arrin xhenetin. Xheneti është mirësia më e madhe, është triumfi i madh, është ajo që dëshirojmë ne të gjithë. Për këtë falemi, për këtë agjërojmë, për arritjen e xhenetit. Allahu ka thënë në Kur'an, wa tilka al-jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Ky është xheneti, të cilin ne ja bëjmë trashëgimi robërve tanë të cilët janë të devotshëm. Allahu ka thënë në Kur'an gjithashtu, inna al-muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Vërtet njerëzit muttaqin, njerëzit e devotshëm, do të jenë në xhenete nëpër cilat rrjedhin lumej. Në kuvente madhështie, pranë të gjithë fuqishmit, të gjithë pushtetshmit, tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Njerëzit e devotshëm kanë dashurinë Allahut. Allahu i do njerëzit e devotshëm. E kur Allahu e do njeriu, i arrin gjithat mira. Mirësi në të botë dhe mirësi në botën tjetër. Fa inna Allaha yuhibbu al-muttaqin. Allahu ka thënë në Kur'an, me të vërtetë Allahu i do njerëzit e devotshëm. Së treti, nëse njerëzit do të bëhen muttaqin, do të bëhen devotshëm, Allahu do të ulshoj bereqete nga qielli, do të nxjerrë dhe mirësitë nga toka. Dhe do të jetojnë lumturi, begati, mirësi, qetësi, siguri, stabilitet. Do të kenë familje të shëndetshme, farefisni solidare. Nëse njerëzit do të kenë frikë Allahun e lartësuar, Allahu i lartësuar ka për të dhënë mirësi të shumta. Prandaj Allahu ka thënë në Kur'an: "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu, lafatahna 'alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard, walakin kadhabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun." Po sikur banorët e qyteteve dhe të fshatrave të kishin frikë Allahut, të ruheshin Allahut, të kishin takwa, të besonin, ne thot do t'ua jepnim, do t'ua lëshonim bereqetet e mirësisë nga qielli dhe do t'ua nxjerrim ato nga toka. Por ata mohuan, ata përgjegjëstruan, ata bën gjunahe dhe ne i dënuam si pasojë gjunaheve të tyre. Të nderuar vëllezër, kur erdhi Muhamedi alayhi salatu wassalam, kur filloi thirrja e Muhamedit alayhi salatu wassalam, kishte varfëri, kishte pasiguri, kishte padrejtësi, kishte vrasje, kishte probleme nga më të ndryshmet. Profeti sallallahu alaihi wasallam bëri shtet në saj devotshmërisë dhe takuas. Muhamedi alayhi salatu wassalam vendosi drejtësi, siguri dhe stabilitet. Në kohën e Umar ibn Khattabit arriti, domethënë arriti që të eliminohet deri diku varfëria. Në kohën e Umar ibn Abdulazizit u eliminua krejtësisht. Flas për kushtet e kohës së tyre, për mjetet e kohës së tyre dhe në kohën tonë. Nëse njerëzit do të kenë frikë Allahun e lartësuar, ashtu siç duhet, nëse do zbatojnë fenë e Allahut, nuk do kenë nevojë muslimanë të lëvizin nga një vend në një vend tjetër, në kërkim të kushteve më të mira. Por Allahu i lartësuar do t'u jap kushte të mira atje ku ndodhen, atje ku jetojnë. Sepse është takua, është zbatimi i urdhrave të Allahut, ajo që sjell bereqet dhe mirësi. Nëse gjunahet, kundërshtimi i Allahut sjell varfëri, probleme, pasigurisë, destabilitet. Tek e fundit, njerëzit që nuk kanë frikë Allahun, edhe nëse kanë shumë të mira në dorë, u mungon lumturia, qetësia shpirtërore. Sepse njeriu nuk është qenie fizike, por është edhe qenie shpirtërore, ka nevojë që të ushqejë dhe shpirtin e tij. Allahu i lartësuar ka për të bërë rrugdalje njerëzve të devotshëm. Prandaj ka thënë Kur'an: "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kush i frikësohet Allahut, Allahu ka për t'i bërë atij rrugdalje. Allahu do t'ja bëj punën të mbarë një njeriu të devotshëm. Prandaj ka thënë Kur'an: "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Kush i frikësohet Allahut, Allahu i lartësuar do t'ja bëj mbarë, do t'ja bëj të lehta gjërat ose punët. Allahu subhanahu wa ta'ala përfundimin e mirë do të japë për njerëzit e devotshëm. Në qoftë se ne si musliman dëshirojmë që të ngadhnjejmë, nëse ne si muslimanët dëshirojmë që të marrim në dorë frenat e drejtimit jo vetëm shoqërisë sonë, por të mbarë njerëzisë, duhet takwa. Me takwa ngrihen muslimanët. Me takwa ngadhnjejnë muslimanët. Prandaj Allahu ka thënë në Kur'an: "Wal 'aqibatu lil muttaqin." Përfundimi i mirë ka për qenë për njerëzit e devotshëm. Të nderuar vëllezër, Allahu është me njerëzit e devotshëm. E nëse Allahu është me ty, për kujt ke frikë? Nëse Allahu nuk është me ty, kësh preson? Nëse
Allahu nuk është me njeriu, ky njeri merr fund. E nëse Allahu është me njeri, atëherë gjithçka është me ta. Se Allahu ka në dorë gjithçka. Allahu ka thënë në Kur'an: "Inna Allaha ma'a alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun." Me të vërtetë Allahu është me njerëzit e devotshëm, të cilët janë mirëpunues. Takuaja ka gjithë të vlera, gjithë të mirësi, gjithë të vlera.